Përshëndetje për gjithë ndërruar shikues, ora është 21 dhe ne jemi në opinionin special të ditës, me në studio është në kryetari i Partisë Demokratike, Zoti Edi Paloka. Zoti Paloka, përshëndetje. Mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Ka patur një mbledhje në Selim Blu, Zoti Paloka, Zoti Basha me delegatët në rrethe, është folur për riorganizim në Partinë Demokratike. Çfarë të dhëna shka nga kjo mbledhje? Është takim me koordinatorët. Si që dini, ne në këtë periudhë, pra periudhën nga Koriku deri në fund gushtit, u përqendruam përveç tjerave dhe në përfundimin, përmbylljen e gjithë pjesës organizative të partisë. Në fakt ishin udhëzime që dhe detyrime që duhet ishin bërë prej rreth 3-4 muajsh, por u përdor kjo periudhë që edhe për të mbajtur një temp më të lartë strukturën e partisë, por edhe për të përmbyllur të gjithë të organizim të strukturës. Dhe sot u mblodhëm pikërisht për të bërë konkluzionet e gjithë kësaj procedurë, e gjithë i procesi që ndoqim gjatë verës. Tani, temën e bisedës e kemi nisur me çfarë plani ka opozita, më përpara po bënim pak humor bashkë duke thënë që ju çmendëm me këtë pyetje çfarë do bëj opozita, t'ua bëj pak ndryshe. Pas kaq muajsh tashmë jashtë parlamentit, pas protestave të një pas njëshme, zgjedhjeve, votimeve që quani ju të 30 qershorit, si e shikoni ju, Zoti Paloka, situatën? Në fakt, jashtë, ky termi jashtë, me ju me drejtë e bëni, pyetjen, por unë nja kam dhënë një përgjigje një kolegu tuaj brënda stafit tuaj. Në fakt në jashtë kemi qenë edhe kur ishim brënda. Okay. Në kuptimin që edhe kur ne ishim parlament apo në institucione, kur nuk na u dhan edhe ato drejta elementare që na njeh kushtetuta. Për këtë arsye unë kam thënë që ne kemi qenë jashtë kundër dëshirës tonë edhe kur ishim brënda. Për gati 6 vjetë, ju jeni dëshmitar, ne u përpoqëm të zhvillonim dhe atë që quhet opozit institucionale. Por, edhe njëre përsëris, në asë një rast nuk në dhamë të drejtat elementare që në atakonin. Jo ajo që proklamon të rama që ne me opozitën do sillemi mirë, sepse kemi vuajtur kur ishim në opozitë dhe do ta shihni si do reagojmë ne, bëri komplet kundërtën. Në rast i fundit ka qenë me që komisioni e timor është edhe pak si që dite. Sot, rast i fundit ka qenë komisioni e timor që drejtoja unë për qështjen Tahiri. Për mbi 6 muaj, gati një vit, ai komision nuk mori as edhe një informacion nga institucionet përkatëse. As një. As nuk donin t'ja dinin, me gjithë se kishin detyrim kushtetusë. Kjo është vetëm një detaj që e lidha me këtë shpejtësinë e madhe që po ecën këtu komisioni tjetër, se sot dëgjova që tha drejtuesi i komisionit të timor për shkarkim në mes, ai kemi marrë të gjitha informacionet, gjitha shkresat zyrtare. Këtyre ju a çojnë edhe në verë, kupton? Kur janë gjithë në pushime, ta i marrin. Komisionin ton, që ishte, e dini ju i çfarë rëndësie ishte, as edhe një shkresë në vetme. Pra, edhe njerë, duke u këthyër aty ku e nisëm, nuk kishim më gjëbënim në tjetër në institucione, përveç se të bënim fasadën. Lëvizje tona, me gjithset forta, qoftë dorëzimi mandateve, dhe më pas edhe mos pjesmarja në zgjedhje, dhe e momentin që zgjedhje nuk pati, sepse i anulloj presidenti, ishë vendimet detyruar, që ne i morëm në një farë mënyre për të tundur një këmban alarmi që dikush në dëgjonte. Sepse për fatë keq, me gjithë veprimet tona, me gjithë opozitën që ne kishim zhvilluar, edhe protesta, ne kemi pas edhe raset tjera kur kemi bojkotuar apo jemi largu nga parlamenti, kemi zhvillu protesta, dhe prapë këmban alarmit nuk dëgjoj e fort. Qëllimi kryesori këtyre veprime tona të forta, dhe që ne ishim koshjent që nuk do mirë priteshin, pak të nga faktori ndërkontar, ishte kjo. Të tunde këmbana që ndikush dhe gjonde që këtu pëndodhë diçka. Qinin, sepse për fatë keq, në të quash fatë keqësi, ne jemi vënd antari NATO-s. Jemi vënd që presim, marim statusin të hapim negociatet për bashkimin e Europian. Kështu që gjithë
të huajt na shohin me këtë sy. Nuk mendojnë që situata në Shqipëri që nga kaq e rëndë sa opozita detyrohet le parlamentit. Domthonë, në konceptin e tyre duhet funksionojë ndryshe dhe është detyra jonë në radhë parë e opozitës ti sqaroj, ti informoj se pse ne jemi detyruar të ndërmarrim këto hapa. Gjë që në fakt e kemi bërë edhe përpara, sepse ati ndërmerrni mapat, e kemi bërë dhe gjithë të kohë dhe mendoj që kemi arritur sot në një pikë ku të paktën faktori ndërkombëtar, ai që quhet faktori ndërkombëtar, është ndërgjegjësuar, është sqaruar për arsyet se jemi në këtë situatë krize. Dhe mendoj që ne kanë ndërsuar mendim thonë jo. Absolutisht në të gjitha takimet që kemi pasur ne. Dhe kur flas ne nuk them vetëm Partia Demokratike, por gjithë opozita ka një ndërgjegjësim nuk dua të shprehem më tepër sepse nuk e kam të drejtë. Do vi momenti që kam përshtypjen do fillojnë vetë flasin ndërkombëtarët. Ka një ndërgjegjësim dhe një mirë kuptim me opozitën. Kam përshtypjen që është arritur në pikën që dhe ata e kuptojnë se pse ne kërkojmë dorëheqjen e Ramës. Një gjë që dukej si ekstrem, sepse si mund t'i kërkosh ti kryeministri të japë dorëheqjen që ty s'në zgjedhje. Kam përshtypjen se është mirë kuptuar dhe kjo pikë. Dhe për këtë na ka ndihmuar vetë Rama të drejtën, qoftë me 30 qershorin, me atë që bëri para gjatë 30 qershorit dhe me atë që bëri pas 30 qershorit. Zotë Paloka, ju thoni se ndërkombëtarët do të fillojnë vetë të flasin, ndërkohë do të mbri në Tiranë zyrtari i Departamentit Amerikan të Shtetit, pikërisht për krizën politike. Ju prisni gjë nga kjo vizitë, prisni që diçka të lëviz? Që në këtë moment kemi një zhvillim, apo jo? Sepse deri dje ju duhet të kujtoni që Rama nuk e quante as krizë. Ka krizë, është e opozitës, thonte. Madje edhe sot mund ta thotë, se s'e di. Çfarë mund të shprehë sot? Kriza është opozitës ose s'ka krizë Shqipëria. Shqipëria është në rregull, me 30 qershor bëm atë që bëm, bëm zgjedhje, thot, shkuan dhe kryetarët e bashkive, pavarësisht se hynë si banditë në për zyrat e bashkive, gjërat janë në rregull, thot Rama. Kështu që edhe fakti që ndërkombëtarët kanë filluar të lëvizin, jo sot në fakt, kanë lëvizur me kohë, sepse disa herë nga Bundestagu apo nga qeveria gjermane ka pasur tentativa për ndërmjetësim. Tentativa që janë hedhur poshtë nga Rama. Gjithmonë me këtë logjikë që s'ka krizë, çka krize ka. Dhe vendi ndërkohë edhe ekonomia gjithçka shkon aty ku po shkon. Se nuk është thjesht problemi që ama se ka dalë opozita, punë e madhe, gjërat ecin vet. Nuk mund të ecin gjërat kur ka krizë politike. Këtë e para ndjen ekonomia. Dhe është shprehur qartësi. Pra, që në këtë moment që kur fillojnë të vinë përfaqësues ndërkombëtar edhe të nivelit të rëndësishëm, siç është zotëria, do të vi prap një delegacion nga Bundestagu që prap do të ketë synim negocimin për zgjidhur krizën. Pra, që në këtë moment e kemi zhvillimin pozitiv. Pastaj se si do të jetë rezultati, unë nuk di ta them. Pse? Sepse ka një njeri që nuk e do zgjidhjen e krizës. E ka shprehur dhe vazhdon të shprehë për ditë. Nuk i intereson zgjidhja e krizës. Ai ka shkuar me vetdije në këtë pikë. Asgjë nuk e ka detyruar. Çdo gjë e ka bërë me vetdije. Që nga zhvillimi atij procesi fars në 30 qershor, ke vendosja e kandidaturave të inkriminuara që tash i bën gjoja të çuditurin, më gënyen, thot, më mashtruan këta Valdrini më gënjeu. Si e gënjeu Valdrini? Valdrini ja çoi me zor atyre në Shkodër. Nuk e donin. E kanë bërë qartë socialistët e Shkodrës, kanë pas kandidaturat e tyre dhe e kanë kundërshtuar. Valdrini, ju ja çoi këy me zor. Ky çfarë bën? Ju kalon në ekstremin tjetër, jo vetëm që bën ata përgjegjës, por ju thot do ju shkarkoj juve tash për fajin tim. Pse ju solla Valdrinin do shkarkohen ju? Që më bënë në këtë tjetër, ka i magu, në kam pjullu gojnë hesht. E di shumë mirë, sepse i ka zgjedhur për atë. Nuk i kanë qëlluar, se nuk mund t'i qëllojnë, edhe më naivje kuptonë që 16-19 deputet, drejtor, kryetar bashkish, gjithë inkriminuar, gjithë e ke në rilindje, e ke të kompletuar gjithë spektrin e krimit. Nga hajduti i shpijave, tek trafikanti drogës, tek vrasit, gjithë.
përdhënuesi, trafikanti, prostituta, gjithë janë aty. Kanë qenë deputet, kryetar bashkisë, pra kjo nuk mund tjetër asi. Dhe i ndodhë kanë këti. Pse nuk i ndodhën tjerëve? Pse nuk ndodhën e partitë tjera? Për i ndodhë kanë vetëm këti. Ky që kontrolon gjithçka, ky që është zoti që kontrolon gjithçka, nuk i lvizas qimja në gjithë Shqipërinë, jo vetëm partinë e tij, nuk i kontrollon ka dot. Pse nuk reagon për këtë kajmaku? Hajde i paska shpëtuar. Pse nuk reagon po hesht? Nuk reagon se këtë e përdor, se këtu është kulmi dot. Këtë zotërinë që e ka çuar në vore, përdor dhe si baçevan në borrin e shtëpisë vet. Ju nuk e dini këtë. Ai zotëria bën baçevanin. Ke shtëpia Ramës, ke vila e Ramës, gjigande. Ky mbasi me paratë tona, sepse ka dhe një vendim qeverie që duhet parë, se këtu dalin hap pas hapi të gjitha. Ka një vendim qeverie që i jep atij zotërisë, këtij kajmakut, nuk e di se sa milion, se duhet ta shoh tash, euro për të zbukuruar surrelin. Për surrelin pra. Po, ndërkohë që ishte u bë vila e Ramës aty, dhe ky jo vetëm e zbukuroi surrelin me bimë me këto, por tash i bën dhe baçevanin tek shtëpia e Ramës. Dhe për këtë shpërblehet duke bërë kryetar bashkie. Dhe nuk flet Rama. Pse nuk flet? E di shumë mirë që ai ka ato kusuret aty. E di shumë mirë që do ikë edhe ky. Pra, asgjë nuk është rastishme. Rama ka hyrë vet në këtë qerthull, e ka krijuar vet këtë situatë dhe nuk do ta zgjidhë, nuk e ka ndërmend ta zgjidhë. Prandaj them që unë vet, të jemi sinqert, pavarësisht se shpresoj shumë, me dyshime kam se si do të jetë reagimi i Ramës ndaj kërkesave që do i bëhen, edhe nga ndërkombëtarët. Por në këtë rast pastaj mendoj që duhet që ndërkombëtarët dalin hapur pak në qendrimin e tyre. Po, me qendrojmë edhe pak te ndërkombëtarët, pra se themi tek ajo që ndodh brenda vet vendit. Opozita, duke qenë se ndërkombëtarët kanë pasur gjithmonë një rol të rëndësishëm kur ne kemi pasur këto krizat tona politike. Absolutisht. Opozita është e ndërgjeshme që momentin ndërkombëtar që po kalon qoftë Europa, qoftë perëndimin përgjithësi është jo shumë i favorshëm, kuptimin që nuk është i qetë perëndimi tani për të marrë me vende periferike të themi si Shqipëria. Kjo është e vërtet dhe për fat të keq jemi në një situatë që si rallë rastet tjera, ju e thatë dhe ashtu është e vërteta që gjithmonë në rast të krizës ne kemi pas nevojë për ndryrje ndërkombëtare. Në këtë rast kur është akoma më rënd situata, sepse kemi përballë një njerëz që nuk do t'ja di, se në rastin, domethënë, shifni çfarë ndodh rrotullnesh. Mos flasim për vende si Norvegjia ku jep dorëheqjen ministri se mori telefonin e punës me pushime. Shohim çfarë ndodh në Ballkan. Kemi pothuajse në çdo vend, duke filluar nga Kosova, reagimet po shkojnë në zgjedhje për akte morale, jo skandale, për akte morale që janë shumë më të vogla dhe më të parëndësishme se sa skandali më i vogël i kësaj qeverie. Pra në një vend normal, me skandalin më të vogël që i ka ndodhur sa qeveria, duhet të ishte larguar qeveria, të kishte hap rrugën zgjedhjeve. Dakor, na akuzoni që jemi të korruptuar, që kemi bërë këtë, kemi bërë atë, hajde provojmë zgjedhje. Pa mas zgjedhje të tjera, në ndeshme, jo zgjedhje me dosin 184 dhe 339. Në një vend normal do ndodhte kjo. Dhe po ndodh në Ballkan. Nuk po shkojmë thash më andej. Po e bën Kosova. Ky zdo, jo thot. Ti më kap në skandal, unë vej për ballë veshin. Ti me denoncime, me prova, me kërkesa për zgjedhje të tjera ndershme, unë me gaz, me policë, me burg, me dhunë. Në këto kushte jemi. Si që ndodhi me dosin 184, se po ju kaloj mbase pyetje që ju do i bëni, po Zoti Palmer, me që e kemi në këtë moment edhe si të deleguar special për Ballkanin, e tha qartë. Dosja 184 është një dosje e rëndësishme që duhet hetohet dhe të dilet në fund. Dhe gjithmonë kthehem ke ajo që thash më parë. Këta e shohin Shqipërinë si vend antar të NATO-s, si vend normal, që pretendon dy në bashkim Europian. Nuk e di kjo që mbas saj, Rama e merë këtë dosjen dhe e tek disë në libër, e zhduk, e mbyll, e qonë pikërisht aty ku prokuror është njeriu, njëri prej atyre që jetohet.
Iku ajo dosje. U mbyll. Atëherë ç'a shpresë kanë shqiptarët që ky njeri mund zhvillojë zgjedhje të tjera të ndershme? Ja po rinim në rastin institucional dhe ju që ju kërkua nga një njeri që pretendohet nga vetë Rama se është mbështetës i tij dhe i politikës Ramës. Ju kërkua e thohet të dosje dhe çohet deri në fund. Sepse kështu duhet zhvillohet gjëja në një vend normal. Drejtësia merret me këto raste, gjehet kush është fajtori, dënohet fajtori dhe vazhdohet jeta normalisht. Po s'mund ndodhi këtu. Është ajo që ne kemi thënë për të njëmitën erë, na u vërtetua ajo që kemi thënë. Edhe drejtësia këtu është në dorë të Ramës dhe është në shërbim të gjithë kësaj rëmuje, të gjithë këtij kaosi që ka krijuar ky njeri. Më intereson edhe përgjigjja për pyetjen që u bëra, për e ndjen opozita që sigurisht është ka një moment. Po, se kalova tek fakti që ne duhet të zgjidhim ca gjëra vetë, dhe që kjo për fat keq është e pamundur. Është e vërtet që jemi në një situatë tjetër, sepse sa kanë mbaruar zgjedhjet për Parlamentin Evropian dhe institucionet janë duke u ngritur, por fakti që ata kanë ndërmarrë, pra një vizitë e kemi nesër dhe pas nesër, një delegacion tjetër pritet të vijë nga Bundestagu, të tjera angazhime do ketë ndërkombëtare, kjo të regon që sa më tepër komunitetin ndërkombëtar, institucion ndërkombëtar e kanë marrë seriozisht situatën në Shqipëri. Nuk është, vërtet ne jemi një vend i vogël në Ballkan, por kriza nuk i intereson askujt, madje dhe atyre që vënë stabilitetin mbi demokracinë, në këtë rast po e shohin që rrezikohet edhe stabiliteti përveç demokracisë. Pra, lëvizje do të ketë, sepse situata ka shkuar aty ku nuk mund të bëjmë. Këtë e ka kuptuar dhe Rama shumë mirë. Edhe ai e di që nuk mund të ecë, kështu ka marrë gjithë pushtetet, po tenton të marrë gjithë të bëjë ca sheshime përpara se ti edhe tapi tjetër që kanë përshtypjen do jeti detyrueshëm për atë. Vetëm qoftë se çmenduria do shkojë në atë nivel ku nuk e di pastaj. Okay. Ku dalim? Deri tani u përqendruam tek fakti që si jemi të përfshirë nga kriza, çfarë detyroi opozitën të dilte nga parlamenti, të ishte mandatet, të bojkotonte zgjedhjet. Por jemi edhe përballë faktit se opozita, Partia Demokratike, ka nisur tashmë sezonin intensiv për të reaguar, apo jo, të paktën kjo është bërë ditur nga Zoti Basha. Dhe tre janë shtyllat kryesore që ju keni anoncuar, duke nisur me protestat. I shihni momentalisht protestat si një armë të fortë, Zoti Paloka, në këtë situatë që është tani? Protesta është pjesë e opozitës gjithmonë. Dhe nuk mund të mendohet opozita pa protestë. E kam fjalën për ato kombëtarë që janë organizuar. Për çfarë kërkohet a pyetja besoj është a mendoni se do arrini ju të realizoni kërkesën kryesore për largimin e Ramës? Çka ka dy gjëra në protestat që zhvilluam dhe në ato që do vinë? Sepse ka dhe mendim, po mirë, bot protestat aty Rama aty është prapë. Nuk të vizi. Çfarë do bëni? Do lëvizni dot me protestë, s'do vizaj. Ju në protestë ai ikën në Vlorë, ju në protestë ai ikën. Kjo është vërtet. Ja shteti. Po pra, jam dakord. Por nuk është kjo gjëja më e rëndësishme që sollën protestat që ne zhvilluam deri tash. Ato protesta vërtet Rama është aty ende, por treguan që reagimi qytetar, zemrimi qytetar, revolta qytetare ndaj kësaj qeverie ka arritur kulmin. Dhe jo vetëm nga numrat, nuk është thjesht çështje numrash, sepse dikush përpiqej edhe në atë kohë ta kalonte ke numra, apo ishin kaq apo ishin aq. Reagimi duket nga pjesëmarrësit të protestë, nga fryma e protestës, nga fryma e përgjithshme, jo vetëm ajo që është protestë, por edhe e qytetarëve, reagimeve të shoqërisë civile, të intelektualëve dhe gjithë kjo frymë sot tregon që Rama është i vetëm. E tregoi 30 qershori me pjesëmarrjen e ulët, me gjithë përpjekjet që bëri, me presionin ndaj administratës, ndaj militantëve, ndaj gjitha. 30 qershori për Ramën ishte dështim total, sepse i tregoi edhe atyre që mund të kishin dyshime se ky zotëria kur thotë se un kam votat e shqiptarëve thjesht gënjen. Këtë alibi ti që është opozita që kundërshton se opozita atë pun ka, të dalin në rrugë dalin militantët, po kur vjen puna për vota, votat i marrun se shqiptarët nduan mua. E gjithë kjo propaganda tjera poshtë. A ti edhe këtit bashkisë Tiranës janë sot në nivelin më të ulët që mund kënë qenë në jërë.
Dhe këtë sot e kanë parë shqiptarët, e kanë parë ndërkombëtarët. Pra në këtë aspekt, ato proteste nuk ishin aq pa vlerë. Dakor, po tani. Ne do të vazhdojmë me protestat, se thash protesta është pjesë e reagimit opozitar dhe e domosdoshme. Por sigurisht nuk do jetë vetëm protesta. Mm-hmm. Ne ndërkohë po përgatitemi dhe do përgatitemi edhe për hapat e mëtejshëm. Do fillojmë procedurat për qoftë për përgatitur strukturën për zgjedhje, po edhe me kandidaturat. Sepse fjalët nuk i lëshojmë në ajër, thjesht që duhet jemi gati për zgjedhjet parlamentare dhe ato lokale bashkë. Ne do përgatitemi dhe nuk po them që jam i bindur 100%, po besoj që shumë shpejt ne do të shkojmë zgjedhje. Në mos për pak muaj, që do jetë vështirë, po kam përshtypje nga pranvera që vjen do të na duhet të shkojmë zgjedhje të gjithë bashkë me Ramën. Dhe me këtë në kuptimin që do e pranoj edhe Rama këtë. Dhe me këtë 13 tetori nuk konsiderohet më. 13 tetori besoj kemi sqaruar disa herë. Presidenti me anullimin e 30 qershorit si datë zgjedhjesh arriti diçka. Ne kishim deklaruar që jo vetëm nuk marrim pjesë në zgjedhjet e 30 qershorit, ndërkohë që ishte data zyrtare, por dhe që nuk do të lejojmë, do të reagojmë fort që mos lejojmë të zhvillohet proces fars vetëm me një parti. Këtë meta e shmangu të paktën ligjërisht, institucionalisht, duke anulluar 30 qershorin si datë zgjedhjesh, ai në farë mënyre në dha mundësin edhe ne, por i dha një mundësit madhe dhe Ramës, në fakt, që të gjente dha i zgjidhjen e ti. Rama nuk do të ta gjente atë zgjidhje, këm gulli që do të zhvillon të atë proces që zhvilloj me 30 qershor, dhe rezultatin e dim tashmë. 13 tori praktikisht është data legale, data zyrtare e zgjedhjeve lokale, sepse është i vetmi që mund të përcaktoj të datë, është Presidenti i Republikës. E vetmja që mund t'ja hedhë poshtë këtë vendim presidentit, edhe po ta ketë gabuar, pra ky debati që bëhet, a mund t'a anulloj, a s'mund t'a anulloj, është gjykata kushtetuese. Dhe përderisa gjykata kushtetuese nuk funksionon, askush nuk mund thotë, jo, Denar Biba i Komisionit Gjendror i Zgjedhjeve e Rama, pa askush tjetër nuk mund thotë që Meta ja ka futë kotë. Sepse ai ka detyrimin, ka deklaroj njëherë, e dekretoj njërë datë në zgjedhje dhe duhet i rritë në asaj. Askush nuk mund të thotë. Pra sot... praktikisht është misioni pa mundur, apo jo? Kanë kaluar sot, facet kur do të duhet? Sot është misioni pa mundur, sepse Rama në çmendurinë e ti mori me vete, se ai mund dilte deklaron të politikisht që ne nuk e njofim tërme të tori, ne kemi bërë zgjedhje. Mm. Për qa bërë? Këtë futi dhe Komisioni Gjendror të zgjedhje, futi dhe gjithë institucionet e tjera të zgjedhjeve dhe i zgjuju në këtë ju e patë që antarët e Komisionit Gjendror të zgjedhjeve asë nuk denjuan të shkojnë në mbledhje kur e thiri kryetari Komisionit Gjendror të zgjedhjeve për të diskutuar 13 tetorin. Jemi me pushime, si më thusë jemi me pushime. Por e ti edhe mund të shkosh aty, ti apësh argumenta, mas edhe ta kundërshtosh, me gjithë se nuk e ketë drejtën të vendosësh. Detyrimi ytë e zotri, janë shpadur zgjedhjet, ti do bësh procedurat, nuk e ke ti në dorë, as ta diskutosh, as ta vendosësh. Këta as nuk denjuan. Me arroganca, është arroganca që reflekton nga kryeministri. Sa i ka thonë, e sigurt, as më shkoni fare. Isoj sigur ta kemë përballë. As më shkoni aty. Pra, a i mori zhytë edhe këta, brënda këti lumi anti-ligjor dhe anti-kushtetus, dhe sot jemi këto kushte. Nuk mund zhvillohet proces zgjedhor, kur institucionet komandohen nga Rama dhe nuk pranojnë të zhvillohen këtë. Ata do mbajnë përgjegjësi nesër, absolutisht gjithë. Si e qysh, nuk e them të sot, por të gjithë do mbajnë përgjegjësi ligjore nesër. Sepse janë ngritur, kanë bërë një veprim anti-ligjor me atë që kanë bërë. Por praktikisht, këtu jemi, kanë kaluar gjitha fatet dhe nuk mund të... Meta unë e shoh që vazhdon nguli këmp dhe me drejt thot që vetëm zgjedhjet e zgjidhin krizën dhe këtu jemi dakord gjithë, por 13 tetori duket që praktikisht është i hedhur poshtë. Zoti Baloka, një... Kjo, më falë dhe një sekundë, kjo nuk e përjashton mundësin që të bëhet një marveshje tjetër, sepse Meta e ka thënë,
Qose arrihet marrëveshje dhe edhe kjo shtyrje e datës nga 30 në 13 tetor funksion marrëveshjes. Funksion marrëveshjes u bë, e tha vet sipas presidentit. Pra, qose bëhet një marrëveshje, mund shtyhet data dhe zhvillohen zgjedhjet prapë, kështu që nuk ka rëndësi. Rëndësi ka të arrihet në mirë kuptim. Këto kushte 13 tetor ngelet praktikisht një datë ligjore institucionale kushtetuese, por që praktikisht nuk do të funksionojë si ditë zgjedhjes. Ju e thatë që në nisje të kësaj bisede për perceptimin e majorancës Partisë Socialiste se kriza është tek opozita dhe jo se vendi është në krizë. Në fakt, në këtë studio ishte pak orë më parë Elisa Spiropali, si përfaqësuese e majorancës, por në të njëjtin mendim të kemi dëgjuar edhe mjaft deputet tjerë të Partisë Socialiste se po të mos ishte përfaqësuese liderit, pra zotit Basha në drejtimin e Partisë Demokratike, opozita nuk do të ishte në këtë gjendje, për rrjedhoi nuk do të kishte dhe krizë. Të doja një reagim tuaj në zoti Paloka kur gjithmonë thekson faktin Partia Socialiste se opozitës Partisë Demokratike i duhet një kryetar i ri. Po që këtu, ju e kuptoni se sa absurd është kjo. Në hënë, Rama është shqetësuar për mbarvajtjen e punëve në Partinë Demokratike. Është shqetësuar që ne nuk po ja marrim pushtetin në Ramës, sepse kemi Lulbashën. Se po të kishim një tjetër, po të themi të nacaktoj, na qoj Elisën për ca kohë, se në base në e regulon punët. Elisa dhe dalim dritë. Kjo strategia e Ramës, që Bilaj po investohet fort në këtë strategji, që problemi është opozita. Ka 6 vjetë në qeveri, dhe problemi vazhdon tjetë opozita. Këtu skandalet dalin gjdo 2 orë plas nga i skandal, për problemi është opozita. Gjdo gjë e zezë që bëhet, përpiqet të impostohet, sikur madje kanë arritë dhe ratuja dhe vetë, rilindja, sa thotë, po ju e keni fajnë, se ju nuk po në rëdzoni. Se po t'ishit ju të fort në rëdzoni, pra ndaj fajnë e keni ju. Në ndej këtu është arritur, sa të bëjmë i fajtorë, pëse nuk rëdzojmë ta, ta i bëjnë skandalet, ta i bëjnë gjithë zezat, po fajtorë jemi ne. Dhe është strategji që e ka futur, dhe thash po investohet realisht fort, qoftë në edhe në figura, apo ish funksionar të Partisë Demokratike, në media e kudo për të krijuar këtë situatën që populli dhe opinionit merret me problemet e opozitës dhe jo me këto, dhe se s'ka ujë Tirana, ka një muj, e s'ka drita, se s'ka as ujë as drita. Edhe rinë justifikohen, thonë jo, po regulojmë kabinat e po bëjmë, ven nga dy punëtorë që lyhen me boj aty, në për kabinat elektrike dhe në fakt kanë futur, kanë rifutur kufizimet e energjisë. Ka një muj Tirana, pa ujë, pa drita, fajnë ka opozita, thotë se këta nuk i kanë bënë mirë mbledhjet e seksioneve. Se këta po t'i bënë mirë mbledhjet e seksioneve, shumë mirë do ishe Shqipëria. Kuptoni, jo pa sukses. Nuk është se i ka dalë pa sukses, sepse ka shpesh njerëz që thonë, ore, mirë, dakord, po, se ky dihet tash, ç'a është, ky është mosta, ky është i ziu. Këta nuk janë mirë, se po t'ishin këta mirë, ky mosta do kishte ikë. Jo, më jo. Sot problemi nuk është vetëm i opozitës. Këtë duhet kuptojmë. Në qofë se ne dukemi të dobët, edhe në qofë se ne dukemi të dobët, ky nuk është vetëm çështja jonë, sepse në qofë se shqiptarët nuk kuptojnë që duhet reagojnë, si mund të rritë Tirana, krye qyteti Shqipërisë, krye qytetarët e këti vëndi, të rritë një muaj dhe mos reagojnë njerime. Si ka mundësi më mos lasi, shkrujnë vetëm në për rjetët socialit, diku shkëtu e atje. Asë një nuk reagonë. Po dilim ne të thonim, hajde protest, do të qoheshin këto shëqatat e famshme, do suleshin me jera të në mes protestës, e do përtisin larkë politika, se vetëm anë detyrë kanë këto shëqatat, gjohet që ku janë këto shëqatat, që ngrenë zërin për të drejtat qytetare jashtë politikës. Pra, ky është problemi madh, jo vetëm për ne, është për gjithë qytetarë. Po nuk reaguam, do bëj qef Elisa, Rama, Taulan Balla, e gjithë ta mostrat që sot i ka një për shqiptarëve më kuriz, e po i bëjnë gjithë zezat. Asë nuk pysin, vazhdojnë grabisin të vetëmit që nuk kam pushuar gjatë sa i kohë, edhe ne që thamë opozita do jetë në aksion, bëm ato aksion, po ata që nuk kanë daluar realisht, ka qenë Rama dhe qeveritarët e ti. Kam vazhduar të vjedhin pa fund dhe e fillun dhe ditë në sot me të parlamentit, po me vjedhje. Hodhëm poshtë e patë anullimi që i kishe bërë digjit
për rrugën e Orikumit presidenti, dhe thanë, do vazhdojnë vjedhin. Për kjo është gjendje absurde, nuk është faji opozitës. Ne sigurisht dhe bëjmë tonën, kemi përgjegjësin kryesore për reagimin e njerëzve. Por qofse njerëzit mendojnë që ashtë që kam 10 vetë aty, kese lija e partizë demokratike, këta do të përnbysin e këta do bëjnë, nuk mund tjetë su. Po nuk reaguam, dëshojmë që më kejtë dëshkojnë gjërat. Rama aty, aty ka qelur, aty do të lullëzoj, në ple. Sa më shumë plet këtë rotu, lajtë më shumë qelet këtë zotëria. Duke rënë dakord me atë që u thoni që njerëzit duhet të reagojnë pavarësisht kush është në qeveri dhe kush është në opozit, pa pyetur për këtë. Me gjitha të, duke qënë se ju thatë që ndoshta pranvera vitit tjetër do t'ishte një kohë e përshtatshme, për zgjedhjet parakoshme, dhe është logjike pas pranverës vitit tjetër nuk ka më shumë kuptim flitet për zgjedhjet parakoshme, se i afrohemi zgjedhjeve normale pastaj. Në këto pak muaj do të vendoset ajo që do të ndodhi. Në këto pak muaj Partia Demokratike do të filloj të konturoj një fytyrë të sajnë se për çfarë është, jo vetëm kundër kujt është, pra do të kemi ne një platformë, njerëz, në botë ka dhe qeverihie, po s'po pretendoja shumë. Pikërisht këtë doja të thoja kur thashti nuk është thjesht protesta që do të karakterizoj lëvizjen tonë, pregatitë, kur thashti ne do të pregatitë një përzgjedhje, kemi parasysh këtë. Megjithse, duhet kujtoj që ka qenë e vetmja Partia Demokratike që ka pasur gjithë një program, ka pasur program elektoral, platformën e saj, ndërkohë që Rama kur, as e kemi parë edhe fushat në fundit, vezhi brekushet, dilë të bënd të galat me militant të vetë, dikujt i përmend të grun, dikujt, e kemi parë, s'ka nevoj të akujtoj. Të vetmit që kishim program, ishim ne. Të vetmit prapë që kemi paraqitur dhe tashi, platforma të ndryshme, qofë për ekonominë, apo për çështje të ndryshme, jemi po ne. Edhe programin e kërkohet po ne. Nuk e thot njëri Ramës, është në qeveri, si thot njëri orë ti që të bësh. Dakort jam, dhe është e drejtë, sepse në fund fare, unë mund të them që kjo është i poshtër, kjo është i zi edhe do iki, kjo, po unë që do jam, njerëzve. Kjo është gjëja më logike. Dhe do ecim dhe në këtë aspekt. Tash, një pjesë të platformës, të disa pikave kyçe, ne i kemi gati dhe i kemi paraqitur. Do të ecet dhe me pikat e tjera, dhe do kemi një program të plot, kur shqiptarët të din realisht çfarë dhe kush do jetë nesër. Kush do vi? Se mirë, dakord, ti mje program dhe ashtu u thonë, u, kjo është një pyetje që shumë njerëz e përdorin në bisedat politike. Mirë ku ky, po kush do vi? Po. Kjo është pjesë kjo e strategjisë. Të mënyrë dhe strategjisë Ramës. Mirë, se ka kaluke kjo pjesa që, a më mirë, ne jemi të këshi, po kush do vi? Ata, ata ishën, i kemi parë. Edhe ata asë janë më të mirë, një më i zi, tjetëri që më bëj kafë, po, aty jemi. Kjo është pjesë ati, kurse kjo që pëthemun, është e drejtë legjitime e çdo qytetari. Kush do vi? Kë ka Partia Demokratike? Kush do jetë nese? Ti po m'jep një program, dakord, kush do e zbatoj këtë program? Edi Paloka, Mont Spau, Aldo Bumçi, Jorid Databaku, do shkoni në apo do vazhdoj me Taulan Ballën, me Erisën, me Beqen, do të kemi ne për herë të parë një qeveri alternative para zgjedhjeve? Jemi sinqert, unë vetë e kam propozuar si ide. Që ne duhet dalim, madje jo vetëm për një qeveri ije, por edhe me gjërë. Njerëzit din edhe aty ku do jenë në zonat e tyre, din kush do i përfaqësoj. Edhe ku e si. Me gjithë të të janë çështje pastaj që diskutohen. Diskutohen dhe i vendosin partit. Por, kjo është e rëndësishme dhe ne do ta hedhim dhe këtë hap. Dhe shumë shpejt. Qoftë duke paraqitur platformën, alternativat që ne do t'japim për zgjidhjen e problemeve që sot janë shumë, si do t'zgjidhen konkretisht? Njerëzit ta din, jo thjesht si lëshon të Rama në moment në fundit, thonë legalizime falas, dy ditë para zgjedhjeve, yra, albura, shëndetësi falas. Edhe në e bëri falas, i kemi parë ku jemi me PPP-t që janë zhytur shqiptarë dhe i këtu. Pra, ky është një hap që ne do e ndërmarim dhe shumë shpejt. Është një nga pikat ku do të përqendrohemi. Por flasim për aksionin opozitar dhe për të gjitha hapat që do të ndërmerren. A është Partia Demokratike në sintoni të plot me Lëvizjen Socialiste për Integrim? Me gjithë opozitën. Sepse ka pasur disa dyshime me rastin që disa partitë
koalicionit u regjistruan për zgjedhjet 13 tetorin. Ai ishte thjesht një zgjidhje taktike e opozitës që mos t'i lihej Ramës asnjë mundësi për të spekuluar, sepse do thonë, çfarë zgjedhësh, ju nuk regjistrohen dhe vetë. Dhe kjo vendos në diskutime me gjithë partitë, disa partitë do iknin të kërkonin zyrtarisht regjistrimin zgjedhje. Nuk ka asnjë pikë ku nuk jemi dakord me njëri tjetrin. Përkundrazi, po ecim drejt një përgatitjet një platforme të përbashkët. Pavarësisht se sigurisht partitë kanë diferencat e tyre, edhe ideologjike, po edhe programatike. Megjithatë, unë jam i bindur që për faktin që jemi në një krizë kaq të madhe, jo thjesht politike, po sidomos ekonomike, ne do të konvergjojmë të gjitha partitë e opozitës në një projekt që të jetë për zgjidhje të shpejta dhe pastaj për vazhdimin e ecjes përpara të vendit që për fat keq sot jo vetëm është stopuar, po shkon edhe mbrapa. Diskutojmë hapjen e negociatave, po është për fat keq është çështje e mbyllur. Nuk ka sot diskutohet, Rama po e bën gjithë luftën se më kujtu një Barcalet që nuk i përcakton një shqiptarët, po i thotë mos i hapni lopën Maqedonisë Veriut. Se unë s'do ta marr lopën, po mos i hapni as atij lopën. Ka që është lufta e Ramës, për shqiptarët nuk e ka problem fare, vetëm thotë nëse hapni këtyre, që mos dukem keq unë në sytë e opinionit shqiptar. Ndërkohë që i ka dalë boja me të gjitha. Nuk jep më njeri, nuk jap njeri hapje, nuk i bën hapje negociatash kush një qeveri që është lidhur me krimin dhe nuk shkëputet dot. Denoncohet, kapet, mat, dhe nuk arrin as shkëputet edhe kur e kapin. Është evidente për këdo. Një qeveri që është e korruptuar deri në rrënjë. Çdo moment i dalin dhe as nuk pyet, as nuk ndalet. Ti i denoncon një skandal, ai të bën tjetrin. Ti i thua me këtë PPP 20 milion euro për 1 kilometër rrugë, ai të bën bam, të plas bulevardin 600 metra rrugë, 6 milion euro. Pra, kanë arrit deri në pikë, nuk e di, a ju ka rëshqitur edhe logjika, apo thonë, ne jemi zotër këtu dhe nuk pyesin për kërkën. Për te kësaj luftës mes majorancës dhe opozitës, si pas gjitha sondajëve, po them plus minus 100.000 vota, janë rreth 700.000 për majorancën edhe 700.000 për opozitën, dikur bëhet më pak, dikur bëhet më shumë, janë rreth 700.000 tjerë që nuk votojnë, rrinë në shtëpitë e tyre. Tani kjo njërë bëhet 600 dhe shkon 500, 700 që fiton njëra palë, dhe s'poj hyrë shifrave. Ti bërë janë smesë të përpjesh me të zgjedhjeve. Janë tre grupe të mdhaj. Realisht nuk është ashtu. Po mirë, po në vite. Bërë në vite, njërë ullet njëra, njërë ngrijet tjetra. Kjo pjesa që nuk voton, një pjesë nuk voton për indiferentizm natural, për arsyet ndryshme, një pjesë e madhe thotë që ne nuk votojmë sepse nuk ndjemi të përfajsuar, ose nuk ndjemi që do ndryshojt diçka. Dhe është folur shumë herë për ndryshimin e sistemit, ne kemi folur disa herë bashkë, edhe Zoti Basha e ka përmendur disa herë që duhet ndryshojt diçka. Në fakta, duhet ndryshojt diçka, sepse në qofse ato që thoni ju janë të vërteta, ne pas kemi atër një sistem që i lejon një qeverie që t'japi PPP pa kriterë, që të kontrolloj prokurorin, që të kontrolloj parlamentin, që të kontrolloj gjithë vendin. Çfarë na garanton ne që me ikën e kësaj qeverie dhe me ardhen e qeverie tjetër, me po këto ligje, me po këto rregulla, me po këto sistem, qeveria tjetër nuk do të bëjë të njëjtën kapje të vendit? Deri ne kemi diskutuar edhe jashtë studioje këtë çështje. Dhe un kam bindjen time. Vërtet, e ka thënë edhe Basha dhe është në le të themi vizionin e Partisë Demokratike dhe të opozitës që të shohë dhe sistemin dhe ta ndryshoj nëse është e nevojshme. Por bindja ime është që nuk është çështje sistemi në Shqipëri. Pse? Ne kemi pasur disa sisteme zgjedhore, disa. Dhe gjithmonë ka qenë vullneti politik i atij që drejton që ka ndryshuar çdo gjë. Edhe sot nuk është faji as i ligjeve, as i kushtetutës, se Rama i shkel ligjet dhe kushtetutën. Çdo dije, i falë. A e merë vendosë prokurore përgjishme, kundërshtim me ligjin, kundërshtim me kushtetutën, ndikoj që doa i dhe me 67 votat. Ju thotë, ti e prokurore, ajo bëm pas taj gjo Rama, kjo nuk është faji i sistemit. Sepse ashtu, me këtë logikë,
Pa atër ky është një sistem që nuk e ndalon dot këtë vullnet. Po pra po. Po diçka duhet ndryshoj këtu se si. Në qofse un thash kam bindjen që është si vullneti dhe shqiptarët duhet din zgjedhin apo të vendosin njerëz me vullnete pozitive. Në qofse zgënjesh, e kam thënë edhe herë tjetër këtë. Zotri, na zgënjeu Rama, hajtë ta hedhim. Erdhi nesër Basha apo Paloka. Edhe ky na mashtroi të mësohemi ta rrëzojmë. Derisa ne të kuptojmë, kur them ne politikanët, kuptojmë që nëse nuk rrim drejt, ky populli nuk do rrimë kokulur, po na kapi me shelma gjithë. Këtë e kanë më tepër në dorë shqiptarët se politikanët, në çdo sistemi që djem, qofse do duam të bëjmë atë që kemi bërë. Do ta gjejmë. Thjesht mashtrojmë shqiptarët dhe hajtë se po i bëjmë një sistem tjetër se ky i zgjidh problemet. O, e zgjidh, thonë tash. Do bëjmë për isaj. Se të është e vullnetin, nuk është me gjitha të. Kjo nuk do të thotë që me gjithë shu hajdo bura të lejmë anarkik të edhe më smeret. Jo, është një pikë pamje. Ne jemi për pjekë disa erë, ligjë për dekriminalizimin për shumë, po marë disa raste që ne kemi bërë propozime. Ka pasur synim të reguloj diçka dhe ka reguluar diçka, nuk është se nuk ka funksionuar. Po prapë që bërë kjo? Kjo hoqi kriminellet dhe rësodhi kalamajt, qënat e gjajës, kushirën e parë, të dytë, i futi po i soj. Pra, kur tjetëri nuk e ka vullnetin, edhe ligji, sa do të mirë të bësh, nuk funksionon. Me gjithë, për të këthyre dhe jere ty, ne kemi deklaruar që do të bëjmë çdo gjë qoftë edhe duke ndryshuar sistemin për të arritur në një zgjidhje që shqiptarët në radhë partë ndihen përfaqësuar dhe ta dinë kush i përfaqëson. Ta zgjedhin vetëm në fundit. Që kur të vi puna më thon, po janë në fundit në fillim, të fillimit duhet ta zgjedhin vetë. Në fundit në kuptimin ta zgjedhin vetë dhe nëse më thon, a mos e masoni Lul Basha apo ma çoj ky edhe unë nuk vendosa. Kjo është më pakta. Të paktën ta mbajnë përgjegjësinë, le të themi, thonë që e dhe zgjodha e bëra gabim, ky horri ndoli dhe ky si ata të tjerët. Ktu duhet ndryshojnë shqiptarët. Doli horr me shilmin, qirroje kushdo që tjetë. Sot është Rama, nesër mund të jetë Basha, qofse nuk i mësojmë, qofse nuk na mësoni se nuk është mirë kur pa. Ne flasim sikur nuk jemi ne politikanët, po jemi atje. Se ne vërtet quhemi edhe popull, po kemi përgjegjësi se si ka populli në fakt, po edhe populli nuk duhet dalë nga përgjegjësitë e veta. Dajaku, në kuptimin e mirë të fjalës, duhet i drejtoj politikanët shqiptar. Ndryshe do vazhdojnë akrobacirat, lojrat, propaganda, do sulen, pushtojnë televizionet. Kemi fuqi se do ju kishim mësuar me gjithë qef gjatë tyre 30 viteve. Edhe unë do e pranoja me gjithë qef, qofse do ta bëja veten, por këtë duhet ta kuptojnë shqiptarët. Nuk është thjesht, po ngjeni dorën tonë, ne do gjejmë mënyra për të qenë gjithmonë aty, hajde, se ekziston kjo ideja që politika nuk është ashtu si e thonë në fakt, ose nuk duhet tjetë pak. Ka dhe ecët dhe me ndershmërim politikë. Jo gjithmonë ecën më i poshtri. E kemi këtë faktësi që ne ati që është i poshtri, thejmë, asa i Zoti është. Që është problem edhe i joni ky. Shovim një ndyrësirë që bën gjithë pisligje dhe botës dhe përfiton duke bërë pisligje dhe, buri Zoti ky. Që përgjësia është e gjithë që nuk reagojnë. Një tjetër që është i ndershëm, anë budalë. Zime, asë për vete nuk bënë. Kupton që dhe që ku fillon dhe ku shkojmë? Në i poshtë quhet i mençur, i ndershmi quhet budalla. Pra janë shumë gjëra që duhet ndryshon në mentalitet. Zotë Paloka, me që ishim tek Dajaku në Thojza, o mërin Spaku, kjo unë njoftua edhe për mes komunikimeve të kent Ibrahimit, a keni ju mendimin se o të shohim rezultatet e mdhaja të Spakut? Unë vetë dhe isha njeriu më i lumtur në botë, sikur gjitha ato që thuhen të ishin vërteta. Pse? Ne po bëhem egoist në këtë rast. Po i bëj dhe qefin vetes. Sepse në 30 vjet politik jam një nga ata budallënt. Në shokët më thonë, "Ave ky budallaj, 30 vjet shiku ngeli, shiku ka vajta, ai shiku tjetri, ky me vila, ai me këtë, ai me atë." Unë jam ke këta budallënt. Po i bëj qefin vetes. Dhe do isha njeriu më i lumtur sikur kjo të ndodhte. Për këtë do, për nga gjitha palët, sikur të kapeshin këta të mençurit e poshtër që deri tash i kanë bërë qef, janë bërë milioner, kanë abuzuar,
kapëshin dhe të plasëshin gjithë brënda, nga gjithë krahët. Unë vetë do ndjesha realisht, më në fund i vlerësuar. Do thoja, budalla 30 vjetë, për të paktën në fund fare, e mora dhe unë një vlerësim, ja. Këta që abuzuan e vollën e bën, e psuan në fund, kështu që unë do të dukesha i nderuar. Nuk e kam të besim, të jemi sinqerë. Pse? Jo se nuk e më shtesim, se kjo gjithmonë, kjo që ne deklarojmë, merret me një herë dhe kthehet mbrapsht, ata nuk duan reformën në drejtësi. Ne duam reformën në drejtësi, po duam që të jetë reale, dhe drejtësia të veprojë realisht, ashtu siç na është thonë se do veprojë. Jo jemi kundër sepse kemi frikë, kush ka frikë? Kam frikun, edhe s'ka frikë Rama, kam frikun dhe s'ka frikë Beqja, ka frikë Monspao, Jorida, dhe s'ka frikë, që të themo, Ben Ameta e Damjan Gjiknuri, kjo është absurde. Pra, problemi është si do funksionoj. Se unë kam parë dhe këto që janë thënë për shumë, dhe e dje, drejtësia është blerë nga me para, është blerë nga shkapur nga të fortët. Po ku e dhimë që nese prapë nuk do e kapëm, se para të qarë, do e bjerë i vlerë parave. Pra, që këtu njësë, po këtu gjë është akoma me e zezë, sepse për fatë kej që ka futur duar drama, edhe ke kjo procedurë që është bërë, me gjithë ndikimin e tuajve, ndërkombëtarëve që janë përpjekur të mbajnë një dorë baraz peshe, kemi parë rast edhe kur Onë Moja i ka thënë për shkakun që ky rast duhet para, s'ka pyet njerëj, kanë vazhduar. Dytë bardhë kanë thënë herë tjetër. Kanë qenë dytë bardhë, njëri ka kaluar, tjetri s'ka kaluar. Kanë qenë dytë zi, njëri ka kaluar, tjetri s'ka kaluar. Pra që këtu ka filluar pa barazia dhe ne i shohim kush janë aty. Kanë emra ata që janë. Janë gjithë me lidhje politike ke Partia Socialiste. Për këtë arsye unë kam dyshime. A do të arrinë ata që na kanë premtuar, ta kontrollojnë siç kanë thënë, dhe do ta shkëpusin nga ndikimi i politikës. Dhe do t'i ruajnë dhe këta që t'ju shpëtojnë atyre parave, se thash parat ato janë prap. Edhe njerëzit ata janë prap. Uroj të jetë kështu. Rëndësi ka që të fillojë të vendoset drejtësi. Sigurisht, drejtësia nuk është gjithmonë edhe në vendet më zhvilluara demokratike ka probleme. Por të filloj të paktën të jepet drejtësi në këtë vend, edhe për qytetarët e thjeshtë, edhe për ne të tjerët. Duke qenë se ka shpresëra që thonë që opozita synon të pengojë reformën në drejtësi, në këtë pikë ku jemi, ka më mundësi opozita asi të pengojë reformën në drejtësi? Absolutisht jo. Ju jeni krejt jashtë. Ne atë që rastin kur ne mund të pengonim, ishim mos votonim ndryshimet kushtetuese. I vetë një rast kur po më zvonim ne, po më zvotonim, nuk kalonim. Ne ato i votuam. Që ndodhi pasaj, Rama i bëri ligjet si desh, i votuam dhe spakun, sepse u pranuan ato pika ku ne patëm vrejtje për ligjin, dhe spakun e votuam, të tjerët i bëri Rama si desh. Pës nuk e ndalojmë do të mëne. As kumët. Pra gjithë kjo është propagandë, boshe, kam frikë, nuk në alem, kush për i në banë? Sa vite u bënë që nuk funksionojnë? Kush i ka ndalë? Pse e prishin gjukatën kushtetuese, gjukatën e lartë? Ne ju a thamë, që në filim, zotri, kështu si pa esni, do e lejnë i vëndin pa drejtësi. Ju të reguam në rrugën si bëhe që edhe gjukatat funksiononin, edhe ndryshimet bëhesh. Jo, se pranun. I bje që e ka pas strategjikë, zotria, Rama, që në filim, që ta sjedhin të situatë ka, ose dhe kujtë bëjtë qatë dojë, si shpo bënë, fakt. Prokurorin e kontrolon vetë, gjykata s'ka, ajde, o burra, shim, në lëmë. Kështu që absolutisht ka qënë propagandë dhe vazhdojnë mbetet propagandë e dalboje tashmë, kur thuhet që opozita pengon reformës e nuk do reformës e asë një mundësi nuk kemi në të pengojmë asgjë. Do të Baloka, edhe diçka që në fakt duhet të diskutonim ndoshta që nisjet bisedës, përsa i takon edhe lajmit të ditës që do të përpilohet raporti nga ana e opozitës e Partisë Demokratike në fakt me të gjitha shkeljet për 30 qershorin për t'ia dërguar ose Beodirit. Çfarë përmban ky raport më konkretisht? Video denoncuese, nëse mund të kemi më tepër informacion lidhur me këtë? Unë nuk kam qenë marë direkt me këtë proces, kanë qenë specialistët tanë që janë marë, por janë gjithë të fakt, janë dërguar. Nuk është, kam përshtymin që është dërguar raporti së fundmi, ka video, ka, po këto lidhen kryesisht me atë që ndodhi me 30 qershor.
sepse absurdi i këtij kryeministri ishte që edhe zgjedhjet që i bëri vet, po i quajmë zgjedhje, edhe ato votime që organizoi vet nga A-ja tek Z-ja, fund fare u detyrua ti manipuloj, sepse i doli jashtë kontrollit gjithçka. Ai shpresonte që do ndodhte ajo përplasja që ishte deklaruar, dhe ky do dilte i lartë, do të ja erdhën këta të votojnë qytetarët, opozita s'na la. Kaq është situata. Njerëzit mua mduan, vinë të votojnë për këta si lem, i ndalojnë me dhunë. Ne këtë skenarja dojgjëm, ngeli si karafil. Dhe në fund të detyruat i api urdhër komisionerve ti, ta shi hidhuni, tha, zhytuni, e mbush një kutit. Edhe ndodhja e 4 ure që ndodhi. Sa tha, këj i ka deputetet në 4 këtë shkollë. Imagino që ka pas në për komisione. Ti kishe profesorja, kishin reguluat, apo... I tha, zhytuni, u zhytën ata. Edhe sot e kësaj ditës din ku janë me letra. Akoma s'kam proces verbal e zgjedhjesh. Faleminderit, zotë Paloka, për këtë intervistë. Faleminderit për ju. Faleminderit që ishit me ne sot. Ishim në këtë opinion të gjatë në fakt me nënkryetarin e Partisë Demokratike, zotin Edi Paloka, një hapësirë shkurtër dhe kthehemi me edicionin informativ. Pas pak.